Nejmeddin Spahiu është burri vendosur dhe don Kosovën. Nejmeddin Spahiu është personaliteti politik më i guximshëm që e ka Mitrovica. Një njerëz që asnjëherë nuk i mungon ide. Ka guximin për të shprehur këtë ide. Nejmeddin Spahiu, njeri i dijes dhe i kulturës. Nejmeddin Spahiu është njeri i hapur me bashkëpunëtor. Me lidhjet e tij ndërkombëtare, kandidatura e Nejmeddin Spahiut do të ishte nder për bashkinë e Mitrovicës. Është vizionar. Nejmeddin Spahiu din të japë dhe të marrë këshilla. Nejmeddin Spahiu është i aftë që të punojë dhe është i paaftë për të qenë i korruptuar. Nejmeddin Spahiu është njeri i drejtë dhe qytetar i përgjithshëm. Nejmeddin Spahiu është intelektual i nivelit evropian dhe njeri që i mban premtimet. Nejmeddin Spahiu është një intelektual i cili me tolerancën dhe durimin e ti me përkujton presidentin Ibrahim Rugova. Nuk e besonim në zhvedinit 20 vite më parë për emrimin e ti për rrezikun e ndarjes e Mitrovicës. Tani i kemi bërë si besojmë vizionin për të ardhmen e Mitrovicës. Mitrovica ka nevojë shumë për ambientalizmin. Votoni Nejmeddin Spahiun. Votoni Nejmeddin Spahiun për kryetar. Ai ka edhe guxim edhe dije. Me Nejmeddin Spahiun kryetar do të investojë në Mitrovicë dhe do të cieli investitor nga e gjithë bota.